Ish presidenti Republikës Ilir Meta, kryetari i Partisë Lirisë, ish bashortja e tij Monika Kryemadhi dhe dy persona të tjerë në këtë çështje pritet të dalin nesër para gjykatës në një seancë ku do të shqyrtohen masat e sigurisë ndaj tyre, teksa i shpalli persona nën hetim në ndyshimet për korrupsion pasiv, mosdeklarim dhe fshehje pasurie, si dhe pastrim parave, spaku vendosi arrest në burg për Ilir Metën, detyrim paraqitje për Monika Kryemadhin, arrest në shtëpi për Piro Xhixhën dhe detyrim paraqitje për Ema Çokun. Avokati mbrojtës Genc Gjokuta i tha për mediat pas takimit me zotin Meta në mjediset e sigurisë se akuzat janë të pa baza dhe arrestimi është bërë për qëllime politike. Ju bëj me dije që mas edhe leximit të vendimit nuk flitet për asnjë provë. Qëllimi i izolimit tij është politik. Zoti Meta është pjesë e opozitës e cila sot është në një sulm të padrejt, jo juridik, politik, por nëpërmjet instrumentave të agjensive dizbatuese dhe të drejtësisë. Zero prova. Ndërsa deputeti Kryemadhi e cilësoi sot procesin e nisur si politik, vendimin e gjykatës si një dokument me shumë pasaktësi dhe gënjeshtra dhe përsëritje në 167 faqe, ndërsa i ka dorëzuar si shtajo prokurorit çështjes mbi 5000 faqe dokumenta me ekspertizë financiare nga viti 95 në vazhdim mbi familjen e saj dhe rreth 3000 faqe për nënën e saj. Megjithatë ajo deklaroi para medias se do ta zbatojë masën e sigurisë detyrim paraqitje, do të respektojë drejtësinë gjatë përballjes, ndërsa ajo bashkë me avokatët do ta ndjekin çështjen me detaje të ulësishme. Paftyrësia më e madhe asaj deklarate të dieshme tregon haptas që kanë qëllim politik dhe më vjen shumë keq që kjo gjë kalon cakun e komunikimit normal, timin me të gjithë ata që bëjmë palë e kësaj farse, imorale në marrëdhënie me familjen time. Krahas akuzave nga spaku për zotin Meta, sot kanë vazhduar reagimet mbi mënyrën se si u ndalua dje në mesditë nga policia ish presidenti i Republikës, i cili e cilësoi ngjarjen si rrëmbim në mënyrë banditeske. Por ministri i punëve të brendshme Ervin Hoxha deklaroi sot në rrjetet sociale se forca lëvizëse operacionale e specializuar për ndalime sipas standardeve gjatë zbatimit të vendimit gjykatës ndeshi me një subjekt që kundërshtoi forcërisht të nënshtrojë vendimin gjykatës sapo mori dijeni për të. Ministri shtoi që nëse zoti Meta nuk do të kundërshtonte zbatimin e vendimit gjyqësor, atëherë do të ndodhte kalimi qetësisht nga automjeti privat në atë të policisë, dhe se ishte vetëm kundërshtimi i policisë me dhunë që e bëri të pashmangshëm shoqërimin me forcë të tij. Struktura e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit detajoi dje në një njoftim publik se personat në hetim Ilir Meta e Monika Kryemadhi në bashkëpunim me shtyrë dhe me funksionarë të tjerë publik dyshohet se kanë kryer korrupsion pasiv, pastrim parash dhe fshehje pasurish në një seri episodesh që nisin nga afro 15 vjet më parë. Herë si ministri i ekonomisë, herë si kryetari i kuvendit dhe herë si kryetari i partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, zoti Meta dyshohet se ka kërkuar dhe ka pranuar shuma të konsiderueshme parash nga bizneset që fitonin kontrata, është pajisur me karta krediti prej tyre dhe nuk ka deklaruar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe në Inspektoriatin e Lartë të Deklarimit Pasurive fondet e përdorura për lobime Shtetet e Bashkuara, për shitblerje banesash si dhe për shpenzime shëndetësore. Për të njëjtat vepra penale, pranë çdo episodi, gjenden edhe dyshimet ndaj zonjës Kryemadhi. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.